Autoritetet e burgjeve në Rusi pranuan të premten se Aleksej Navalni është transferuar, por nuk specifikuan se ku, në një raport të lexuar gjatë një seance dëgjimore, pas një ankese të opozitarit rus kundër burgut ku ai mbahej që nga qeshori i vitit 2022, specifikoi se Navalni u largua nga burgu në bazë të vendimit të dhënë nga gjykata e Moskës. Aty Navalni qëndronte pas dënimit me 19 vite heqelirie për ekstremizëm. Avokatët kanë deklaruar se nuk kanë patur asnjë kontakt me klientin e tyre që prej datës 5 dhjetor. Antarët e stafit të tij thanë se transferimi erdhi për shkak të njoftimit se Navalni do të bënte fushat kundër zgjedhjes së presidentit Vladimir Putin. Aleksej Navalni ka qenë një prej kundërshtarëve politik më të fortë të Putin dhe disa herë është tentuar të vritet nga shërbimi sekret rus.